Përshëndetje miq, jemi përsëri bashk. Mua më quaj Nada, ndodhemi në ambientet e tutje estetikës dhe në seancën e sotme përsëri jemi me pilates, por jemi të fokusuar më tepër për pjesën e barkut dhe pjesën e shpinës. Pasi kemi mbaruar me ndjenjen që ju zakonisht e dini, kalojmë me ushtrimet. Jemi. Kalojmë me ushtrimin e parë. Shpina shkon mbrapa, krijojmë një ark, të dyja duart janë të mbështetura ke këmbët, por jo si për gjunjve, pak më poshtë gjunjve. E arkojmë shpinën dhe vazhdojmë me lëvizjen. Një, pa e prekur tokën. Dy, pra afrojmë me këmbë drejt tokës, por nuk i ulim këmbët në tokë. Tre, kujdes me frymarrjen, pra ndjerim. Katër, 5 6 7, mundohemi që muskujt e barkut të jenë të kontraktuar. 8 9, e fundit 10. Qetësohemi, rregullojmë frymarrjen dhe këtë përsërisim 2 herë. Pra, edhe një herë. 1 2 3. Pra në pilates e theksoj që ushtrimet janë të ngadalta. 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Basi kemi mbaruar të dyja setet, rregullojmë frymarrjen dhe kalojmë me ushtrimet. Hapi këmbët së gjerë si ai supave, të dyja këmbët janë të mbështetura plotësisht në tokë. Sigurohemi që shpina të mos krijojë një ark, pra të ketë një hapësirë midis tokës dhe ne, por e mbështesim fund shpinën në tokë. Të dyja supet përsëri janë të mbështetura në tokë, duart lart dhe vazhdojmë me izometri. Qëndro. Pra krahët janë të shtrira, jo të përthyera. Gjatë qëndrimit, frymarrja është e thellë, pra marrim dhe nxjerrim si normalisht. Qëndrojmë për 10 deri në 15 sekonda. Vazhdojmë me lëvizje të vogla. 1 2 3, pra thash që muskujt e barkut gjithmonë janë të kontraktuara në momentin e ekzekutimit të ushtrimit. 8 9 e 10. Stop. Qetësohemi, e afrojmë topin pranë gjoksit. Rregullojmë frymarrjen dhe kalojmë me ushtrimin e dytë. Pra, nëse te ushtrimi i parë kishim duart pingur, kalojmë me duart lart. Qëndro. Përsëri qëndrimi është 10 deri në 15 sekonda. Shtym lart. 1 me ngadalë. 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Stop. Qetësohemi. Pra, momenti i qetësimit është edhe një farë përgatitje për ushtrimin e radhës. Hapim të dyja këmbët, bashkojmë shputat e këmbëve dhe gjunjët i hapim anash. Shtrim duart, të qëmi me nga dalë. 1 2, në momentin që njësë ushtrimin, nxirret e frymarrja. 3 4, pra jemi duke punuar vetëm për muskujt e barkut, pra për abdominalet. 8 9 e fundit 10. Shtyn të vogla. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 e fundit 10. I bashkojmë këmbët, qetësohemi dhe përgatitemi për ushtrimin e radhës, por duhet të kemi parasysh rregullimin e frymarrjes. Qetësohemi këmbët lart. Pra këmbët janë të drejta, edhe jo të përthyera ke gjunjë, por janë të drejta dhe majat janë të kthyera nga vetja. Pastaj 1 2 pra momenti i rrotullimit të topit është me 1 sekondë qëndrim. Pra qëndrojmë, qëndrojmë. 7 8 9 10 Qëtojmi. Pra, jemi duke punuar vetëm për muskujt e barkut, pra për aduktor të stipërn të mesën, por edhe të poshtëm. Sigurisht edhe për ansoret. Vendosim topin të këmbës. Sigurojmi që mos të iki, mbështetet më fort. Vendosim duart poshtë vitheve. Dhe jemi duke punuar për pjesën e poshtme të barkut. 1 lëvizme nga dalë, në momentin që ne nisim dhe ushtrimin, ndjerim dhe pjesën e frymarrjes. 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Stop. Qetësohemi. Pasi kemi mbaruar të gjitha ushtrimet, qetësohemi, rregullojmë frymarrjen dhe i përsërisim edhe një herë. Pasi kemi mbaruar dhe setin e dytë, kalojmë në stretching. Mbi të dyja duart, koka shkon mbrapa dhe këmbët janë të shtrira. Mbi parakra. Muskujt e shpinës. Shtrit e duart. Qëndro për 30 sekonda. Lëvizme nga dalë. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Qetësohemi dhe kalojmë dhe me ushtrimin e fundit. Me të dyja e largojmë topin dhe lëvizim edhe këmbët edhe duart. 1 2 3 4 5 6 7. Pra në momentin që nis ushtrimi, nxirret frymarrja gjithmonë. 9 e fundit 10. Në qoftë se ushtrimet e barkut i kemi përsëritur me nga 2 sete, ushtrimet e shpinës përsëritur me nga 3 sete. Mbasi qetësohemi, përsërisim edhe 2 sete të tjera, të dyja ushtrimet për muskujt e shpinës. Mbasi kemi mbaruar, kalojmë pjesën e stretchingut. I hapim gjunjët, mbështim majat dhe ulemi mbi themrat. Pra, vitet sa më afër tokës. Duart janë të shtrira. I afrojmë duart me ngadalë afër gjunjve, por në momentin që ne afrojmë duart, fillon pjesa e arkimit të shpinës. Qojemi me ngadalë, qojemi plotësisht lartë, regulojmë frymarrje, dhe këtu kemi mbaruar të dashurmish edhe puntatën e sotme. Pra ishim të fokusuar më tepër te abdominale dhe te muskujt e shpinës. Nga Unada, miru pafshim.